Me 10 familje të cilat jetojnë përgjat lumit në zonën e Gurores, prej vitesh vuajnë mungesën e sistemit të kanalizimeve të ujrave të zeza. Sot kur flasim për një liçen të pastër nga këto ujra, në fakt nuk e kemi, pasi të gjitha këto familje i derdhin ujrat në lumë, i cili më pas derdhet në liçen. Në prag të sezonit turistik, në një kohë kur edhe liçeni duhet të jetë i pastër, ne erdhëm dhe bëmi vëzhgim në gjithë gjatësinë e lagjes Gurore, por edhe për zbritur më poshtë sa i përket ujrave të zeza. Nga ajo se çfarë kemi konstatuar është se këtu mungon totalisht sistemi i kanalizimeve të ujrave të zeza. Çka do të thotë që të gjitha familjet që jetojnë përgjatë këtij lumi, ujrat e zeza i derdhin në lumë dhe më pas ky lumë derdhet direkt në liçenin e Pogradecit. Prej vitesh banorët paguajnë taksa sigurisht për sistemin e kanalizimeve, por që në fakt asnjë vit nuk janë bërë. Kur vjen sezoni i verës, këtu bëhet vendi i paqëndrueshëm për shkak se siç mund ta shikoni edhe nga pamjet e tjetë, çdo ujë i zi që del nga lagja lart e Gurores vjen pikërisht dhe del diku në breg të lumit dhe më pas derdhet menjëherë në lumë i cili përfundon në liçenin e Pogradecit. Nuk janë 2 apo 3 shtëpi, janë me 10-ra gati rreth 100 shtëpi të cilat në fakt i derdhin të gjithë ujrat e zeza në këtë lumë i cili më pas shkon direkt në liçenin e Pogradecit. Se kur do të bëhen, asgjë nuk dihet, por një gjë është e sigurt që edhe këtë vit liçeni i Pogradecit nuk ka përqen aq i pastër sa duhet të jetë për turistët. Banorët e kësaj zone jo pak herë janë ankuar dhe kanë kërkuar investim për taksat që paguajnë, por këto investime nuk duken në sfond. Ka pasur ndonjëherë sistem kanalizimi shurë? Asnjëherë. Janë bërë nga pjesa lart. Kjo pjesë këtë s'ka bërë vaki një fare të bën as kanale as gjë peqe. Në lumët kanë shkuar ato, e lumi shkon, po ne kemi keq se kemi nëtër e shpisë. Banë një këtë? Po, detyrimisht që me e mba, në i fisë manë, ujrat e zeza kanale të lagjes nuk është vetëm një shpi edhe 5 shpi, është për tërë malave. Jemi në kuar shumë herë. Biles me këtë që prishtumi kemi vajtur atje në Zamira. Ajo tha shkon janë kojë ande nga to kanalet e ujrat e zeza. Andaj të vejsh, andaj thoni kemi berë, kemi baruar. Taksa paguane? Taksat pore, një për një dhe kam 20 vjet i paguaj taksa për kanale e zeza që s'ka. Taksat e bashkisë në muajt për atë të tërë. Të tërë? Paku një ndryqim që s'ka? S'ka ndryqim, ja ku është një shtyllë atje lartë e vunë me policie vunë atje lartë. Ka zene e rrugën, se është mesë rrugës, po ta këthesh ajo, shiko, ka dritë. Që për gjelbërimi, këtë zonë kërë shkurë? Se a gjelbërimi ne kemi për natyrës të zotit, pa, po t'ishte për qeverisë. S'ka kanale këte. S'ka pare kanalizina? Po si a bëni? Si a bëjmë në lumë të fërë. Në lumë të jirën të? Ja, në lumë. Po këshu mbajnë erë, tani gjatë verës? Po të shëvinë mbajnë po si. Pislake ka ndër dunjane. Plera ta edhe në jetër. Zire minësa. Edhe janë blokuar banjat e dalin të ujrat këte i zërë. Dalin të ravinë të? A, shtë vinë të, po ja, të firmoni, atë e të shkoni. Në prag të sezonit turistik të këti viti, liçeni sërish do të ketë probleme me ujrat e zeza, apo plerat që hidhen në këtë lumë dhe më pas përfundojnë në liçen. Një gjë e tillë pritet të ndikojë mjaft negativisht në sezonin veror të këti viti.